Policia e Maqedonisë ka dhënë detaje shtesë nga operacioni i djeshëm në lidhje me kapjen e personave të dyshuar për fajde dhe pastrim parash. Nga Ministria e Punëve të Brendshme thonë se janë kryer bastisje në disa lokacione në Shkup, ndërsa janë arrestuar 11 persona. 9 prej të dyshuarve që nga fillimi i vitit 2022 deri më sot janë organizuar në një grup kriminal që merrej me dhënien e parave me marrëveshje, duke rënë dakord për përfitime pasurore jo proporcionale në para, asete dhe pasuri të paluajtshme. Duke përfituar nga gjendja financiare e të dëmtuarve, ata u jepnin para hua duke llogaritur interesa prej 5%. Duke përfituar nga gjendja financiare e të dëmtuarve, ata u jepnin para hua duke llogaritur interesa prej 5% ose 15% në muaj, duke u rritur në çdo vonesë. Ata kërkonin që të dëmtuarit të kthenin paratë e marra hua me interes të llogaritur ose të paguanin shumën çdo muaj në bazë të interesit, dhe kur nuk kishin në gjendje të shlyenin kredin, të dyshuarit kërkonin që ata të dorëzonin ose të ngarkonin pronën që kishin, duke transferuar atë në emër të njërit prej të dyshuarve. Mbledhja e parave kryhej drejt për drejt përmes njërit prej të dyshuarve, ose përmes llogarive transaksionale në një bankë nga llogaria e të dëmtuarit në llogarinë e njërit prej të dyshuarve. Mjetet që u janë kthyer të dëmtuarve në një shumë jo proporcionale janë depozituar në llogarinë bankare të të dyshuarve ose në një kasafort, pas të cilës përfitimi jo proporcional pasuror është futur në rrjedha financiare ligjore në mënyra të ndryshme. Përkatësisht, ekziston dyshimi i bazuar se në të njëjtën periudhë 12 të dyshuarit dhe një person i dyshuar juridik si grup i organizuar kriminal për pastrim parash kanë fituar përfitim të paligjshëm pasuror të shprehur në para të gatshme prej 125.033.527 denarësh të fituara përmes veprës penale fajde. Kështu një pjesë e parave të fituara, të cilët të dyshuarit i kanë marrë në disa raste nga disa individ në llogarinë e tyre ose ua kanë dhënë personalisht me qëllim që të krijojnë përshtypjen se mjetet janë fituar ligjërisht, i kanë lëshuar dhe i kanë përdorur për të kryer transaksione në llogaritë e personave juridik dhe fizik. Një pjesë i kanë futur në llogaritë e tyre dhe i kanë përdorur për të paguar nevojat e tyre të jetesës. Një pjesë kanë bler pasuri të patundshme dhe të luajtshme dhe kanë bërë një jetë luksoze, ndërsa një pjesë e madhe i kanë tërhequr në para të gatshme.